Partia Ali Ahmetit përfundimisht u nda. Mbledhja kryesisë së partisë nuk dha asnjë rezultat. Grupi i zjarrit paralajmëroi se do të funksionojë si fraksion brenda partisë. Mirpo kryetari i partisë Ali Ahmeti tha se fraksionet nuk lejohen sipas statusit të partisë. Për momentin, grupi i zjarrit i përbën nga nën kryetari i BDI-së, Izet Mexhiti, sekretari organizativ Blerim Bexheti, kryetari Këshillit Mbikëqyrës Musa Xhaferi dhe funksionarë të tjerë nuk kanë paralajmëruar formim të ndonjë partie të re. Ata thanë se mendimi ndryshe për atë paraqet aktin më demokratik të mundshëm. Grupi i zjarrit thotë se do të vazhdojmë aktivitetin politik në bazë me antarësinë e partisë dhe i bëjnë thirrje të gjithë atyre që i përkrahin në këtë rrugtim të bashkëbisedojnë rreth dallimeve që sipas tyre imponon ky ekzekutiv që ka uzurpuar organet vendimarrëse dhe që janë kompetence partisë. Ndërsa kryetari i BDI-së Ali Ahmeti tha se në bazë të vendimeve të kongresit dhe statutit të partisë, në BDI nuk lejohet funksionimin e fraksione. Sipas tij, çdo veprim ndryshe statutit është anarki dhe anarkia është armiku më i madh i demokracisë. Edhe pse për momentin fraksione nuk janë të lejuara, lideri i BDI-së tha se nuk është folur për përjashtim të antarëve të partisë, të cilët janë përcaktuar të veprojnë në mënyrë fraksioni. Kongresi fundit i BDI-së është mbajtur në 10 orë të vitit 2019.